Çmendet moti, çfarë na pret në javët e ardhshme të tetorit? Java që vjen mbetet kryesisht e kthjellët me vranësira lokale gjatë pasditeve ku nuk përjashtohet mundësia e rreshjeve lokale. Një tablo me kthjellime të shpeshta na shoqëron deri në datat 25 tetor, por sërisht pasdite do të zhvillojnë vranësira të karakterit lokal duke krijuar mundësi për rreshje të përkohshme. Po ashtu fusha termike pjesës së dytë të muajit tetor nuk do të sjellë ndryshime të ndjeshme. Vijojnë mëngjeset relativisht të freskëta, ndërsa orët e mesditës parashikohen të shënojnë temperatura të larta për stinën. Termometri në zonat perëndimore do të ngjitet në 28 gradë Celsius. Mungesa e rreshjeve dhe temperaturat e larta do e klasifikojnë tetorin si një muaj të thatë dhe shumë të ngrohtë.